Prit, prit, se unë s'e di, unë... I kanë nda njerëzit edhe postet. Unë them drejtën, them drejtën, gjatë gjithë kësaj kohe jam munduar të marr vesh më shumë dhe kam konstatuar që nuk është çështje e kryer. Nuk është jo. Nuk është çështje e Zon kryer. që s'është kry se Por ka mundësi që Blerimi di më shumë se Ministrinë e ne. Arsimit, Shëndetësisë, Qysh nis me arsimin, a? po, Shumë mirë ju shkon puna me arsim atyne, si do mos. cilën e ka pas Arsim shëndetësi edhe kë? cilën e ka pas Tregti, industri. Liburni, Aha. cilën ministri e ka pas Ministria e Infrastrukturës. Infrastrukturë, transport, tash më Ti po po. du këto janë. Bile edhe kulturën ja u E ka ksha. va, jo kulturën bon vaki e merr doni. Po kryeparlamentari, po fal. kryeparlamentari, kryeparlamentari Glauki. Glau Konjufca, pra jo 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 Limaj siç është. Deri më tani. Deri më tani. Po. Blerimi e ka Blerim. mirë. Tjetri Blerim, Gashi këndej se na befasoi Canaj me këto informacione. Po ata zotnit e nderuar Lima edhe zoti Kurti kur kanë hongër darkë s'kan folë për zhvillimin ekonomik Zimbabves, kushtrim. As për eh, rrethonat politike në Sri Lanka, sigurisht kanë folë qysh kanë me do kulaçin e pushtetit edhe qysh kanë me ja bo punës se bashkëqeverisjes këto. Pra po kthehemi, 48 numra nuk janë 61 numra sepse s'janë, numrat flasin, e the edhe vetë. Edhe ky pragmatizëm, e kam thonë edhe në këtë studio ma herët, ma mirë shkon me të voglin, se domin politik e ki ma të vogël. Po pra. Tash na, kështu e llogarit. A i pëlqen dikujt, a si pëlqen, me hin komentime qysh ka me qeveris, Nëse më qa ka jam- mu bo, në politik prap ka zgjidhje gjithmonë e, në, në tavolinë të ndryshme, kur e kemi fjalën të qeverisja stabile. Mos të harrojmë, e keqe e mirë, qeverisja stabile ka qenë e plot për 4 vite me 64 numra. Një numër ma shumë se tash që po supozohet që i ka bo Albin Kurti, me ato tri daljet e deputetëve. Kështu që nuk ka që ka pas në farë qeverisje me 80 numra, e që ko ka konë super stabile, edhe s'pas ka mujtë me ra. Ë, prandaj mund të ketë qeverisje prap. Ë, rrethonat janë të ndryshme natyrisht, mund ndodhë gjithçka në politikë. Por letra edhe edhe koalicioni, e, letra ndaj LDK-s edhe koalicioni i mundshëm me partitë e mëdha, duhet mu pa pi prizmit, e, jo kështu me ndërtu konspiracione që Albin Kurti e ka rregullu kënena e, koalicionin, po po don me bllofirat, Po. e, me bllofirat LDK-n, sepse Jo me bllofirat, me poshtnu. Taktizimi Po ka është dalloj këto dy terma. Jo, se sepse- shqipja është, shqipja sinonimet, Po domoni shnim- ka i ka shumë Po për shnim- afërta. Qyre. Po në shla, zhola me sinonime. Mund është mu poshnu atë sa mund është mu poshnu. Kërkush nuk mundet me të poshnu. Po që ky ma djali shumë- po të thirr me të ma poshnu. shumë se mund është mu poshnu ti vetë. Pse? Po vetë po shnu. Po dhe? Qysh, a, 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 po, s'po do këtë poshnim mu shajt me zveti dhe mu zbulu që jeni vjedh me zveti në shpia? A s'po do këtë poshnim me rajt në auditimi ku marrë 90.000 euro, aty vish billboardat në Prishtinë kanë kushtu 200.000. A s'po do këtë poshnim që krejt Kosova vish na se pas ku marrë vesh që ton politiko, që një televizioni ton e një oligarki ton i ka nejt saba e aksham e, u qu Lumiri në ora 9, piti kafe në 10 e gjys, që tash e ka qitë komen e djathtë pi shpis e dorën e majtë pe qelë kjerin po hyp në kerr, e na tash s'po dim se tha mentori më herët na kokum naiv këto dhe s'morëm vesh pi këtyne punëve. Natyrisht që ajo poshtim ma i madh, mu marr borxh edhe mu shit Okej, te dikush çka po i që ka vynë me të LDK-ja përdorë. gash? Në asnjë situate. Goshi, O jo çka po një i vynë letër, sot? po 200 letra me t'i qu, nuk mundet me të O poshtu. në rregull bo kjo se ti kum një E që para. 200.000 herë. E dyta- Çka po i vynë? Pse po e thirr? Si ka Që e numra, ti para. vi numra. E para. E dyta pse Të thirr E LDK dyta për se se numra, kreva. hajde E qitu me dyta qa. pse s'është poshnim. Lidhmi. E pse ka dashakeqe? Se ka thirr për numra. Pse ka dashakeqe edhe ka, mos ta quaj lobim, po ka.